Qëtu në WC na rrëfehmi, shumë e kena si dhomë të rrëfimit. Shansa teorike nuk ka me fitu gjesin, bëhen men, se s'mundet me qëndruaj burr. Po, apet nuk ka problem, unë e rri këtu, pi kafe veresi, kjo s'ka ku më qenë, se veç unë jam qëtu klient, i vetëm, edhe plus më ka shtim punë sigurim. Që këto për se ta mojnë hunë. A peshe? Qëto? Që? Sen s'kam në hunë, hish. E moj këto që mu duk pak ma i rrezikshëm, a din? Këto si sigurim kishe. Edhe qëto e moj pe telefonit, do më thonë, ma dën fort, ose knej, ose knej, mi qitë kryt, që ata e moj. Qëtu në WC na rrëfehmi, shumë e kena si dhomë të rrëfimit. Pej që u bo e famshme që ke dhoma e rrëfimit e kena bo edhe na qështu folum. Gjithçka, njihna mirë, është vetë vehtja njëri këtu, në WC. Kë doni ta shpëtoni? S'ka problem, Gjesti, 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 O, Gjesti. ball mo, ball mo, burr. Ti s'po ki pare me pagu kafe ta Gjesti, Gjesti të e votu aty, burr. Nuk keni kredi të mjaftuar. Edhe shansa, më digëm ti mu, shansa teorike nuk ka me fitu gjesin, bëhen men, se s'mundet me qëndruaj, burr. Jo, ka, A, ka, që she? i kalit është ai, i rest, ai i e ecë lojën për para. E kush fiton si mas teje?